Rikandidimi në drejt zgjedhjes për një mandat të tretë në krye të Bashkisë së Mirëditës ka përçarë socialistët në këtë zonë. Pal Tushaj, kreu i degës vendore të Partisë Socialiste në Rubik, ka dhënë dorëheqjen nga posti duke akuzuar kryebashkiakun aktual për lidhje me persona me precedent penal. Kam dhënë dorëheqjen nga pozicioni kryetarit të Partisë Socialiste të Njësisë Vendore e Rubik. Arsyeja e parë dhe kryesore që dhash dorëheqjen është rikandidimi i Ndres Dedës. Disa nga arsyet e tjera janë: Zoti Ndres e trajton mirë ditën si të dorës së dytë, pasi vjen në punë me kohë të pjeshme, dy herë në javë me nga 2 orë, vetëm kur ka fushat vjen me kohë të plot. Nuk përfill strukturat e Partisë Socialiste, bën fushat me njerëz me precedent penal. Tushaj thot më tej se kreu i bashkisë bën emërime klienteliste në administratë dhe se nuk i merr parasysh sugjerimet e bëra nga strukturat e partisë. Prioritet kryesor që të jesh në administratën e Zotit Ndrecë është të kesh dy emra dhe të kesh qenë të paktën një herë në burg, të kesh nivel të sunguar arsimor si Ndreca, të qeshësh sa herë flet Ndreca. Kam dhe shumë arsye të tjera që do t'i them në statuset e tjera. Kundër kandidimit të Ndrecë Dedës për një mandat të tretë në Bashkinë Mirëditë, kanë qenë edhe drejtues të tjerë të Partisë Socialiste në Mirëditë dhe kjo u dëshmua edhe në mbledhjen e zhvilluar dy javë më parë, e cila u shoqërua edhe me përplasje fizike.